Sot kemi ardhë në qytetin e Gjilanit. Saktësisht, tash jemi në stadiumin në këtij qyteti, punimet e së cilit kanë filluar nga viti 2016. Ato shpesh herë janë dalur, kanë vazhduar sërish, janë dalur prap, e që përfundimi i saj duke të jetë ende shumë lart. Sot, nuk e kam ndërmend të flas për kontratat, për shifrat, faji është i atij, faji është i këtij. Sot kam ardhë, vetëm me u transmetu edhe për ju, pamjet e gjendjes së rënduar në të cilën ndodhet stadiumi i qytetit të Gjilanit, stadiumi i cili vite më parë ishte pasqyra e futbollit të Kosovës, kjo për shkak të derbit të madh ndërmjet Dritës dhe Gjilanit, e cila është përcjellur në shumicën e rasteve nga mbi 5.000-6.000 tifoz. Objekti që përshenit tash është përdorër në të kaluarën nga dy klubet, zyrtar tjerë të ndeshës nga mediat, mirë po kjo tashmë është jashtë funksionit për shkak se para disa vitesh është pritur, është para parë në fakt të rënohej për shkak të ndërtimit të tribunës në këtë pjesë, mirë po përveç gjendës që është e mjerueshme tash, këtu nuk ka ndonjë themel i cili tregon se punimet për këtë tribun vetë se kanë nisur. Për objektin që e përmendëm pak më parë që është jashtë funksionimit, dy klubet e Gjilanit janë detyruar ta përdorin këtë hyrje, gjendën e së cilit po e shihni edhe vetë. Nga kjo hyrje pra kanë hyrë edhe futbollistët e dy klubeve të cilët kanë luajtur në këtë stadium. Kjo këtu është dera hyrjes, e cila është në fakt brenda saj janë edhe zhveshtorët dhe disa nga zyrët e klubit, e cila tash për momentin në fakt po mbyllet me këtë dry, për shkak të po e shihni edhe vetë gjendën në të cilën ndodhet edhe kjo pjesë e stadiumit.